Njoni jeton ke jetoj ken pallat. Edhe i thret do rapsot, i thret do shoke me që dasha mirë, e do këshia të pari, e kish shtru me meze me gjonat mira, po bojnë muzik, po bojnë humor, po rënojnë për shtatë polqefe. Një këshi që ish një kartë manalt atje, e nin pak zhurmën edhe thretin polisi. Lajmërot ata thot, qao li ke, thot, një këshi thot që tu një katë ma poshtë se une, thot, është një pes këshi, thot, i ka thirë do rapsode, i ka thirë do shoke, do meqe, do dashamir, e këjshi këtu, edhe po knojnë, po hone, po pine, po bojnë zhurum. Një policë, thët, ulloj e brezot, i thët, te këkshe, thët, pestise. Me paskon burri mirë, thët, ishe me ata aty, edhe teshe së kurata, tu hongër tu pije, turnu për shtatë polqefe.